zgjidhim tani këtë ushtrim. Si përfaqja e përgjithshme e një piramide të rregullt katërkëndore është 97.21 cm2. E perimetri i bazës është 20.4 cm. Gjeni apotemën e piramides. Atëre, le të ndajmë kjo piramida. S, A, B, C, D. Si përfaqja e përgjithshme e saj është 97.21. Pra, si përfaqja e përgjithshme është e barabartë me 97.21 cm². Dhe perimetri i bazës, pra, kjo A, B, C, D, perimetri i bazës, është i barabart me 20.4 cm. Gjeni apotemën e piramides. Pra, kërkojmë të gjejmë këtë S1. S1 barës me pikpjetje. Tëni, kemi të dhenë që si përfaqja e përgjithshme, është barabart me 97.21 dhe perimetri i bazës është 20.4 cm. Në këto, me që është edhe në perimetri i bazës, në mund të gjejmë brinjën. Pra shënojmë këto zgjidhje. Në mund të gjejmë brinjën e kësaj bazës. Për shembull, A ben ose B cen. Atere, AB-ja është 1/4 e perimetrit. Me qenë se piramida është një piramide e rregullt katërkëndore, kjo do të thotë që baza është një katror. Pra katërkëndë është një rregullt katror. 1/4 e perimetrit të bazës, pra bazës 1/4 e 20.4, pra herë 20.4. Që këtu nxjerrim që AB-ja baras 20.4 pjesën për 4, kadrën e zeta në 5 herë, 5.1, pra 5.1 cm. Jetëm kështu brinë. Tani mund të gjejmë si përfaqjen e bazës. Dihet që si përfaqja e bazës, pra si përfaqja e katrorit, është brinja në katror, të më thënë andaja në katror. Pra bazës me 5.1 në katror. Ose bazës kjo mund shkruhet 5.1 herë 5.1. Të bëjmë këtë shumëzim, pra 5.1 herë 5.1. Apo, kryim këtu, 5.1 herë 5.1. Kur shumëzohen dy numra dhjetorë, shumëzimi bëhet një lloj si kur t'jenë numrat plotë dhe pastaj në fund vendoset depresja. Një herë 1, 1, 1 herë 5, 5. Rrim me 5, 5 herë 1, 5, 5 herë 5, 25. I mbledhim këto, ulim njashin, 5 edhe 5, 10, 0, 1, 1 dhe 5, 6, 2. Presim 2 shifra, sa që kam mas presis të ata faktorit. Pra dhe 26.01. Do më thënë, si përfaqja e bazës, është 26.01 cm². Tani mund gjimë si përfaqja nësore. Si përfaqja nësore, gjendet duke zbritur nga si përfaqja e përgjithshme, si përfaqja e bazës. Pra nga si përfaqja e përgjithshme, minus si përfaqja e bazës. Dhe do e në rastin tonë. Si përfaqja e përgjithshme, kemi të dhe 97.21. 97.21. Minus, këtë e gjetëm 26.01.
Pra, dhe njërë, si përfaqja anësore, barës. Këto pjesët 10 ore 21, 0, 1, 20, dhe anin ato, kurse këto 7, 6, 1, 9, 9, 2, 7, 71.4 cm katrore. Pra, si përfaqja anësore, në dolje barabart me 71.4 cm katrore. Tëri, të gjimë si përfaqje në njërës faqë. Me që piramida është piramide regullt, faqjet anësore janë tre kënqa, janë tre kënqa dy brinjishëm, dhe me si përfaqje të barabartë, bile ata edhe vetë janë të barabartë, si tre kënqa. Prandaj, si përfaqja e se cilit për tyre, do të jetë sa 1/4 e si përfaqje sansore. Kështu që, gjim një, përshem, si përfaqje në tre kënqit, bëtë së, së, si përfaqja e tre kënqit, bëtë së, së. Do të jetë, 71.4, pjesëtim për 4. Barës, 4 në 7, 3 herë, 3 herë 4, më falë, 1 herë 4, 4 mbetja 3, mbetja 3, ullim njëshin, 4 në 3 të njëshin, 7 herë, 7 herë 4, 28, mbetja 3, pra, mbetja 3, ullim 4, dhe më presi e këtu, 4 në 3 të 4 në 8, 8 në 4, 3 të 2, mbetja 2, shtojmë dhe i 0, në 5 herë, 5 herë 4, 20, mbetja 0. Pra si përfaqja e njërit për këtyre, në doli 17.85, si përfaqja e trekenqi, BCS, pra si përfaqja, e po pastrojmë një pjesë këtu. Pra si përfaqja e trekenqi, në doli e barabat me 17.85 cm katron. Por nga nga tjetër, si përfaqja e trekenqit, gjendet edhe duke shumëzuar se herë BC, midë, pra, se shumëzim BC, midë, do tjetër barabart me 17.85. Shumëzim, ose zunësojmë BC, nëse e kemi 5.1, dhe kemi seja, barës 17.85 herë 2, mbi 5.1. Kërëjmë parë këtë shumëzimi, 2.50, 2.8, 16 edhe 1, 17, një ndërmen, 2 herë 7, 14 edhe 1, 15, 2 herë 1, 2, edhe një 3. 35.70 një 5.1. Të bëjmë dhe këtë pjestim praseja barës. Kur pjestojmë me një numur me presje, pra kur pjestu si është numur dhjetor, gjendosim presjen, pra e bëjmë numur të plot këtë. Të gjendosim presjen, do të thotë të shumëzosh me 10. Atër e këtu delë 51, po është më shumëzua e mërusi me 10, duhet shumëzohet dhe numërusi me 10, shu që kjo delë 357. Pra kemi pjestimin 357, pjestim 51. 5 në 35, 7 e, provojmë 7, 7 e 1, 7, 7 e 5, 35. Metja 0. Atër e se e barës me 7 cm. Për kajtë një lidi me
këto ushtrime, na kërkoj apotema e piramides, dhe atë e gjetëm, doli e barabart me 7.